është prezrenin nga lart. Për shëndetit dashur miq dhe mirëserët në qytetin më të bukur të Kosovës, jemi në Prizren. Ka shumë gjëra për të bërë, shumë gjëra për të thënë. Do shkojmë dhe në një mënyrë fluide do shikojmë se ç'mund të bëjmë dhe ç'mund të shikojmë më përpara. Pra si eksperiencë që marrim ne në të vërtetë dhe jo se çfarë mund të ketë fiks atje, mund të jetë ngjema atje tipu po se pam. Ne do shikojmë gjërat më të bukura për të filluar nga tani. Vamos. Gjëja e parë që pash është që në të gjitha gjërat zyrtare i shkruan në shqip, komuna e Prizrenit, në gjuhën slave opshtina Prizren, edhe në anglisht që është e katërta poshtë Prizren Municipality, por e treta është që shkruajnë në turqisht, në gjuhën turke e paskan gjuhë zyrtare, këtu me sa duket. Oke, drejt vla, mizat e bardha e kafshirë shiu, ka drejt. Një gjë që më bëri direkt për shtypje është pizza që e ngrohin një lloj sikur të ishte tost, edhe i hedhin ketchup dhe majonez mbi vete. Sa herë ti ha pizzë me ketchup dhe majonez mbi vete, një italian hidhet nga balkoni. Mos e bëjmë këtë gjë.